Në Fier ka marr flak një banes në lagjen 1 maj, pran drejturisë vendore të policisë. Gjarja ka ndodhur rreth orës 15:30 dhe atje kanë shkuar me njëherë 2 mjete zjarr fikse, të cilat kanë neutralizuar flakët. Si pasojë e zjarrit, janë shkrumbuar tërësisht orenditë e banesës, por për fat të mirë nuk ka patur të lënduar. Shkaku i zjarrit dyshohet të jetë një shkëndijë elektrike.